Jam i biri fan e mërtirit. Duam kryetarin e komunës. Ka hik. Erdhën e thirrën nga komanda italiane. Çuba. U bën gjyqë, thonë, do presim. Arri ur të kater. E si të rio, Lilo. Nuk është një, janë dy. Mirë pëmbaj vetën. Dhe dalë drejta e do i lëshojnë. Dhe në vrasë në tatën. I zi o ti, dhe mbet e shbënjak. Hajman. Po shoni, u të gjojnë bota. Petro, shko o djallë në shtëpi. Se ka Petro nusë ja vetër me fëmijët e mos të rëmbem. Jo, jo. Mama doktor. Shpetana vjetër, një a i shpetojit. Mama doktor. Bona, mama. U thuaj që jam doktori. Vinë emër të fshatit. Foli atere të dalë në një oficer. Gjashtë merën. Të nisën me njëherë në Florë. Ju të tre, afroni. Shtëpit e tyre. Prondo. Nuk kemi. Duhet të kuptoni situatën, kapitën. D'akord. Shtëpit e tyre janë të veçuara largë fshatit në zonën ku vepron batalioni 3. Me anë sinjale shkanë orientuar zjarin e ushtëris greke. Dhe si sinjale shërbenin robat e nderura e gjoja për të tharë. Jo, zoti oficer. Na ashtu i nderim robat, mbi shkurre, mbi garre. Po pse robat kishin gjyrën e flamurit tonë? Dhe pse bombardimi filloi më një herë sa po nderet rrobat ju? Çfarë ngjyra flamuri? Ato rroba kemi atje i nderim. Pranoni se ato kanë qenë sinjale. O jo, more zotri. O barba Vasil. Zotrot të hekur e plak në je mirë. Folu këtyre se të në marrën në qaf. Po këta janë njërës pa shkollë. Qoban, fukare i njërës. Si kanë dhënë sinjalet në urdhën tuaj. Që thua ti, kryetari komunës? Janë fajtorë. Qështë kjo natë, si kur lëngoni pa udhi. Atenti! Prima fila, in ginocchio! Këta zonë, këta du të në vrasin vërtet. Dy vlezër do vdesim ne. Puntat! Soldat! Ne jemi vlezër, kemi fmi për të rritur! Më vristi vetë mua! Vetër e qëmpane votin natik në mërë qënër.